thuajse 3 vjet nga zhdukja e Jan Prengës. Gjykata ka dënuar me burgim të përjetshëm të vetmin autor të akuzuar të vrasjes dhe zhdukjes së Kufomës, Festim Beçdili. Togat e zeza kanë arritur në përfundimin se Beçdili ka dieni për Kufomën ende të pagjetur të Prengës. Vendimi ishte i njëjtë me kërkesën e SPAK. Ndërkohë, Olsi Turja, i akuzuar si bashkëpunëtor, u dënua me 3 vjet heqje lirie. Krimi u provua nga kamerat e sigurisë të resortit Golden, ku në 6 orë janë vënë re hyrje dalje të makinave të dyshimta, nxjerrja e sendeve që akuza pretendon se janë armët e krimit, lopata e kazma, si dhe në fund, një qese e madhe e zezë ku dyshohet se është futur trupi i viktimës. Një ditë pas krimit, Festim Beçdili dhe bashkautori Turja janë riparë në garazhin e kompleksit duke pastruar gjurmët e gjakut. Mostrat e ADN-s të marra nga vendi i ngjarjes përputhen katër ciprisht me ato të nënës së viktimës. Historia e rëmbimit dhe vrasjes së Jan Prengës ndodhi pasi në Angli u vodh një sasi prej 260 kg drog nga vëllai i viktimës Astrid Prenga. Sipas prokurorëve, krimi është porositur nga pronarët e drogës, Dritan Rexhepi dhe Gentian Funiqi, në shenjë hakmarrjeje. Urdhrin e tyre e ekzekutuan Martin Bleta dhe Korado Kështenja, të cilët rëmbyen Jan Prengën, ndërsa Artan Doçaj, Aldo Majnishta dhe Geraldo Martini, sipas hetuesve, e vran më 17 janar të 2020-s. Për këtë krim janë ende në kërkim 7 persona.